Në Shkodër u zhvillua forumi dialogut raporti Avokatit të Popullit 2025, sfidat dhe cilësitë e shërbimeve publike ndaj qytetarëve. Forumi organizua nga Avokati i Popullit dhe mblodhi përfaqësues të institucioneve vendore dhe qendrore, organizata të shoqërisë civile, ekspertë dhe qytetarë. Në fjalën e tij, Avokati i Popullit Endri Shabani vuri theksin tek problemet e ndarjes së qartë të kompetencave të policisë private, pas dhunës që ishte prezente në ditët e fundit në Rrjoll dhe në Zvërnec. Nga njëra anë, policia private vepron brenda një kuadri ligjor, i cili garanton sigurinë e objekteve private. Nga ana tjetër, ka një detyrim kushtetues të policisë së rendit për të mbrojtur për të garantuar sigurinë publike, që nuk mund të jetë kurrë si kompetencë e sektorit privat, dhe dyta për të garantuar drejtën e protestës. Sepse në qoftë se ne do të lejojmë sektorit privat ose policisë private që të monitorojë të drejtën e protestës, ne nuk mund të garantojmë të drejtë kushtetuese të zgjedhësve. Drejtuesit e institucioneve qendrore vendosën theksin tek komunikimi i vazhdueshëm me qytetarët, por edhe tek vendimet transparente. Vërtet shumë e domosdoshme që të ruajmë një qasje realiste dhe të orientuar drejt përmirësimit të vazhdueshëm dhe të pandërprer të marrëdhënies me besim të qytetarëve me institucionet publike. Niveli besimit dhe kënaqësisë së qytetarëve jo gjithmonë përkon me nivelin e reformave, sepse patjetër pjesë e kësaj janë shumë faktorë të cilat mund të ndikojnë ndoshta negativisht në dhënien e atij objektivit final që gjitha këto reforma përfaqësojnë, që është shërbimi eficient dhe në kohë ndaj qytetarëve. Qëllimi kryesor më i rëndësishëm është që çdo qytetar të dëgjohet. Çdo qytetar të përfshihet dhe çdo qytetar të jetë i lirë ta shprehë mendimin, kërkesën, qoftë për një procedurë apo një akses apo një shërbim, qoftë për të kërkuar një informacion pranë Bashkisë Shkodër. Duhet që pas raportimeve të tilla ne të jemi shumë të vëmendshëm për të patur një plan veprimi dhe për të patur një follow-up, pra se si pastaj impakton ky raport institucionet publike që i shërbejnë qytetarëve. Policia e shtetit ka një komunikim të përditshëm me qytetarët. Unë e vlerësoj dhe e shoh si risi të re. Dialogu me qytetarët është çelësi i suksesit. Shkodra, në krahasim me shumë çështje të tjera, është pozitive dhe arrin të komunikojë, sepse nga vetë natyra qytetarët Shkodra komunikon. Shkodra komunikon, Shkodra ankohet, Shkodra kërkon zgjidhjen. Unë jam tërësisht i hapur dhe jam qenë bashkëpunues, jam kundër atyre staturave statike që policia pret me orare apo që shtek. Neve nuk presim me orare, neve komunikojmë në çdo moment që qytetarët e kanë të nevojshme. E mendoj se është një drejtë që kanë qytetarët për të komunikuar. Dhe nëse ne arrim të komunikojmë, zgjidhim një problematika të cilat mund të mbarsen më mbrapa, dhe shkaku kryesor i pasojave janë pikërisht kjo mungesa e komunikimit. Më herët Shabani foli për media duke dënuar aktet e dhunës nga policia private në Zvërnec dhe Rrjoll dhe duke i bërë thirrje institucioneve përgjegjëse për veprim të menjëhershëm. Forumi në Shkodër vjen në kuadër të një sër aktivitetesh që synojnë të sjellin më pranë qytetarëve gjetjen dhe rekomandimin e institucionit të Avokatit të Popullit, duke promovuar një administratë më efikase, më transparente dhe më të përgjegjshme ndaj nevojave të publikut.